Në kuvendet e degëve në Tropoj dhe Has, kryetari demokrat tha se me votën e tyre antarët kanë sjellë në krye të seksioneve forca dhe energji të reja, synime të reja pa të cilat një parti politike nuk ka të ardhme. Partia demokratike ka vendosur në themel të organizimit saj, në themel të sistemit saj të karrierës dhe promovimit vlerave, një parim të shenjtë që është vota e lirë e antarëve të Partisë Demokratike. Se vetëm me votë lirë, sot e nga mot do ta bëjmë Partinë Demokratike më të madhe, më të fortë, më të bashkuar, më tërheqëse për rinin dhe më të sigurt në rrugën e saj të fitore si alternativa e pushtetit të së djathtës së qendrës së Shqipërisë. Demokratët meritojnë të marrin përgjegjësi theksoj Basha për të zgjedhur ata që do t'i çojnë në fitore, ndaj dhe pushteti i votës po u jepet atyre. Kjo është partia e gjithë demokratëve. Të gjithë jemi aksionerë të barabartë në këtë parti. Askush nuk ka tagër t'ju thotë demokratëve se për këtë votojnë. Askush nuk ka tagër t'ju mbajë dorën apo gojën demokratëve. Askush nuk ka tagër të bëjë suflerin apo t'ju mbyll opsionet. Kjo parti ka lindur e lirë, me vullnetin e lirë të Zemajdarit, Sali Berishës dhe themelusve tjerë, me vullnetin e Zotit dhe me vendosmërinë time tuaj, do të mbetet parti e njerëzve të lirë.